Telefona tam imcesi. Alo imces. Kuşeni hapisti. Ana nga Tirana. Ana. Po. Amcama. Përsa i përket temës. Aha. Interesante, dhe më tonë vartet nga këndështimi që është... Pa, sigurisht, sigurisht. Dhe si e gjykoj unë dhe. Mhm, mhm. Anisa, përsa i përket shëmbullit, sigurisht që kur je fëmijë, paktën si nuk e di në kohën tonë, nuk është se dikush është marrë me ne për ta mësuar. Jo. Do të bërë kështu, edhe nuk kanë pas as kohën, as mundsinë dhe as nuk kanë ditur që mendoj unë të paktën, po. Që të merren dhe të raulin të na mësojnë jo po kjo kështu ashtu. Mm-hmm. Për të kryer shembullin. Dhe ne kemi përpjekje kemi marr vetë nga gjithë secili që kemi pas komunikim. Shumë ndonë prindri, gjithë, po. Gjyshrit, halla, dajat. Mm-hmm. Bas të sjelleve të tyre kemi marrë ato që ne kemi menduar ose kemi marrë kemi bërë ato që s'duhet ta bënin ata, po them. Po. Kështu që në bazë të këtyre kemi kriju dhe ne ato personalitetin ton, ato mënyrën ton të sjelljes, të zgjedhjeve në jetë. Mm-hmm. Sa për idhull nuk kam pas në njerëz. Në gjimnaz, s'ke patur? Nuk e di, jo nuk bëjmon që qa idhull, po them që ta ndjekër si shëmbull ose si model, se kështu idhull. Idhull, si që nga bëllqente, jo aktorët e filmet e shumë kova. Pra, ne po dhe pra, Beverly Hills, Beverly Hills, po me mbemën, po si? Bayside School-i, do me thëmë, këto kanë qënë atore që ne shikon. Jo, kytja është, okej, okay, dakord, normale, se ke pas moshën, edhe brezit dhe vitat atëherë këto ishin. Po tani, që ndodh tani, pra, kytja të kë Beverly Hills, kush të rrhiqe më shumë? Tani ne jetonim në shpinë e viteve 90 97 të shikonim të rinjtë amerikan që bënin atë jetën e tyre studentore që nga veshja. Pra, në një farë mënyre ty të ka të rritë vëmendjen liria, shpengimi. A? Deri diku mendonim thonim sikur kur do bëhemi dhe ne për të arritur në këtë lloj moshe për të bërë këtë lloj jete. Pra, e qartë. Por pastaj kur vjen edhe rritesh vjen ajo një moshë tjetër ose kur arrin ti në atë moshë shikon që jo gjithçka është ashtu siç është aty në Po fëmijët e tu tani kë kanë? Fëmijët e mi siç ke pasi Beverly Hills. Siç kanë ca personazhe të çuditshëm, siç kanë tani. Po ja tani për shkak janë këto lërat e këtyre që luajnë jo Fortnite, jo Brawl Stars. Mm-hmm. Edhe muzikat kanë filluar i kanë drejtuar nga ato këngët ato tingujt e këtu që ne s'na pëlqejnë, por atyre janë më jo më larg se mbrëm. Aha. Duke kthyer për në shtëpi vinin ca këngë që për ne ndoshta edhe mbas një dite të lodhshme na lodhën. Jo, thon këto janë shumë të bukura si ju pëlqen juve. Mhm. Uh-huh. Kështu që këtu kuptohet edhe ajo diferenca që Me qartë. Ato tani janë, këtu nuk e di po fëmit, por shikoj që në përgjithësi fëmit janë në goxha të ndikuar nga ato lojra të. Edhe ti s'ke, edhe ti moshën tonë s'ke pas lojra pa. Ndoshta çdo ishte. Po praktikë, patjetër, ne s'kemë pas ato lojrash. Un mbaj mend dhe e kemi kujtuar një ditë madje me në kohën ton sa pa të ndalë numrat fikse të telefonit, ti imagjinoje. Dhe ishin emisionet me përshëndetje. Po e di po si më. Ka ishte një orë në 12 nuk et në drek edhe. Fillonim gjithë komshin ose moshatarët merrnim aty të përshëndesim njëri tjetrin. Ja. Se kjo ishte një argëtim për neve një gjë e re. Ti mos haro dhe këtë. Telefonave. Dikur çoheshin dhe foto bashkë me letrën përshëndetëse. Dhe ditë fotografia e tezës po e ha. Po, e mbaj mend atë, ka qenë emisioni me përshëndetje. Po, pastaj po me lek. Po. Shumë shumë. Ka ndryshuar shumë gjërat. Mirë, zemra. Unë falenderoj shumë për telefonatën. Gjithë të mira. Mirë, të uroj gjithë të mira. Shëndet e mbarsi.